Andrea i TikTokut shpresh shqetësimin e tij, por madje edhe të të gjithë shqiptarëve për censurimin që po i bëhet Kiarës dhe Luizit duke vënë re që ata nuk po shfaqen më shumë se në Big Brother VIP Albania 1 dhe Big Brother VIP Albania 2 live në kanale digital, duke e bërë kështu të papëlqyeshme ndjekjen e tyre. Jo vetëm kaq, por Andrea ka treguar edhe një herë tjetër se të gjitha ato që paguajnë për të parë 24 orë në 7 ditë të javës se çfarë ndodh në shtëpinë më të famshme dhe në shtëpinë më të madhe të të gjithë shqiptarëve, siç është ajo e Big Brother VIP Albania, pa diskutim që mundohen të hedhin shpenzimet e tyre mujore për të parë personazhet e tyre të preferuar, ku një ndër to është pa diskutim Luiz Delli, por dhe çifti që ato kanë krijuar së bashku me Kiarën. Por duket tashmë duke monitoruar të dy kanalet, jo vetëm që ata të dy nuk duken më së bashku, por madje është vënë re që ditë pas dite po mundohet të kape në fokus banorët e tjerë më shumë se sa Luizi, i cili është protagonist në këtë Big Brother VIP Albania dhe po sjell të ardhurë kolosale jo vetëm për Top Channel, por për këdo.